Betojem, sikur dorës ka me mprek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betojem, na virgjinin të me të priachme. Po të që manë këtu? Tu kisa e zatë aminte? Mark. Tua zia. Oshte në lume me këqyrë shtramp një burë. Oshte në lume me prejkë pushkët. Gjuj! Ka shëfat burin ati. Ka kanë gru. Dikush me ka tanë që jemi më të lirë nga që mendojmë. Lira nga zërë. Të lira mos me i tanë ndrë mos, dhe që ka. Si është seksi. Es que tu cuerpo es puro.